Pas një periudhe letargjike është rikthyer sëmundja infektive e frutit. Alarmi jepet nga bluzat e bardha pas rastit të evidentuar së fundmi në Maqedoni. Donë se mungojnë statistikat, në spitalin rajonal të Durrësit është paraqitur një fëmijë prekur nga ky virus. 3 mujore në fundit kemi pasur një rast të shtruar një fëmijë në spitalin e Durrësit, i cili ka qenë me fruth, por që mund ta ketë marrë nga shtrimi në QSOTO dhe ta ketë sjell në spital këtu në Durrës. Aktualisht nuk kemi të dhëna statistika të sakta për sa i përket pediatrisë urgjencës në QSOTO. Por me sa kemi parë këto 2-3 muaj të fundit, fruthi sikur është rikthyer dhe shifrat më thonë sa po bëhen alarmante. Sëmundja menduar është dukur që nga viti 2007, sipas specialistëve, është rikthyer për shkak të mosvaksinimit. Ndërlikimet që vijnë si pasojë prekjes nga ky virus mund të jenë fatale për shëndetin e njeriu. Nënvizon mjekja Esmeralda Babamusta. Komplikacionet e fruthit janë të shumta dhe për adultët sidomos janë shumë të rrezikshme deri në fatale. Mund të shoqërohen me encefalit, meningit, pneumoni të rënd dhe të tjera pa fund që për një adult rrezikojnë shumë. Ndërsa një i vogël, po themi në moshë pediatrike, mund ta kalojë diçka më mirë jo me komplikacione të tilla. Organizata Botërore e Shëndetësisë u mbledh në Rom në shtatorin e vitit që lan pas për këtë situatë emergjente. Si pasaj, në 6 muajt e partë të 2018-ës, janë shënuar 41.000 raste të fëmijëve që janë infektuar nga kjo sëmundje. Studimi publikuar këtë vit nënvizon që kontinenti ynë shënoi numrin më të lartë të personave të prekur nga fruthi në 20 vitet e fundit. Ndërkohë, specialistët nënvizojnë domosdoshmërinë e kryerjes së vaksinës, të cilat janë falas dhe të parashikuara me ligj. Në të kundërt, moszbatimi i kuadrit ligjor parashikon penalizim që përkon me vendosjen e një gjobe prej 10.000 lekë të rinj. Vaksinat janë me ligj dhe janë të detyrueshme dhe janë falas. Personat që nuk dëshirojnë të vaksinojnë ose vendosin mos vaksinojnë fëmijët e tyre do gjobiten. I bëjmë apel prindërve, adultëve që kanë në kujdestari fëmijëve, të vaksinojnë fëmijët, të vaksinohen edhe vetë me vaksinën, pasi duke marrë shkas edhe nga vendet fqinje, qoftë nga Italia dhe nga Greqia që kanë kohë që merren me këtë problemin e epidemisë së fruthit dhe rasti më i freskët i këtyre ditëve që është në Maqedoni, ku shpallur gjendja e epidemisë së fruthit, po merren masa që të vaksinohen të vegjël dhe të rritur. Drejtoria e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Europën, Suzana Jaka, pak kohë më parë deklaroi: "Jemi përpara një rritje dramatike të infeksioneve dhe zgjatjes së epidemisë së fruthit në shumë shtete. Prandaj, duhen marrë masa të mënjeshme për të pënguar përhapjen e tij."